alla Ministra dell'Istruzione Viscuscci, buongiorno alla Ministra dell'Economia e delle Finanze Anila Denai. È un grande giorno questo, perché rinnoviamo il protocollo Liria. È un documento molto importante, è uno strumento per noi fondamentale perché disciplina l'insegnamento della lingua italiana nelle scuole albanesi. L'italiano ha sempre avuto un posto speciale nel sistema scolastico albanese. L'italiano è stata la prima lingua che gli amici albanesi hanno imparato nel corso degli anni, già negli anni 90, negli anni 80, ancora prima, grazie alla televisione italiana. L'italiano è stato lo strumento che ha consentito a generazioni di albanesi di aprire questa finestra sul mondo. L'Albania poi è cambiata, ha fatto dei grandissimi passi in avanti e abbiamo iniziato ad insegnare già da molti anni l'italiano in Albania, principalmente attraverso questo strumento. Il programma Liria adesso è arrivato al terzo rinnovo, quindi lo abbiamo utilizzato nel corso degli anni, lo abbiamo aggiornato e oggi firmiamo questo rinnovo. L'insegnamento della lingua italiana in Albania è molto diffuso, ci sono decine e decine di scuole, ce ne sono quasi più di 90, e se mettiamo insieme gli studenti albanesi che imparano l'italiano come prima lingua o come seconda lingua, abbiamo circa 60.000 studenti che imparano l'italiano. I docenti sono tantissimi, i docenti albanesi che insegnano l'italiano sono più di 240. Quindi basterebbero questi numeri a spiegare l'importanza e il rilievo dell'insegnamento della lingua italiana. Però l'italiano, come tante altre lingue, subisce la concorrenza formidabile dell'inglese. Noi puntiamo sul potenziamento dell'insegnamento italiano. L'inglese è la lingua della globalizzazione, la lingua dei social media, ma l'italiano comunque è una lingua veicolare qui in Albania, una lingua importante, fondamentale, ed è bene continuare ad investire sulla lingua italiana. Nel corso degli anni, grazie anche al programma Liria, noi non soltanto siamo riusciti a formare tanti ragazzi che imparano l'italiano, ragazzi e ragazze, ma abbiamo anche formato, formiamo i formatori, cioè gli insegnanti. In particolare ci sono due università italiane, c'è l'Università di Milano e l'Università di Torino, che sono impegnate nella formazione degli insegnanti di italiano. Non ci accontentiamo, dobbiamo potenziare l'insegnamento della lingua italiana e il prossimo passo, il prossimo obiettivo è quello di portare l'italiano anche nelle scuole professionali, ed è il motivo per cui oggi è qui anche la Ministra dell'Economia e delle Finanze, perché l'italiano può e deve essere qui in Albania anche uno strumento che consente ai ragazzi e alle ragazze che si diplomano in un istituto professionale di trovare lavoro. L'Italia è il primo partner commerciale dell'Albania, di gran lunga siamo al primo posto. Un terzo di tutti gli scambi dell'Albania con il resto del mondo avvengono con l'Italia. Questo interscambio vale circa il 20% del prodotto interno lordo albanese, quindi siamo di gran lunga il primo partner commerciale. E ci sono quasi 3.000 aziende italiane che lavorano qui in Albania e danno lavoro a decine di migliaia di persone. Ecco perché l'italiano è importante, perché insegnare l'italiano anche nelle scuole professionali significa formare dei ragazzi e delle ragazze che una volta diplomati troverebbero più facilmente lavoro in una delle tante aziende italiane che lavorano qui. Queste aziende sono presenti in tutti i settori, nel settore dell'agriturismo, nel settore del turismo, ma anche nel settore della meccanica, nei nuovi settori come quelli del digitale, per non parlare poi dei call center. Quindi questa è la nuova frontiera e con questo rinnovo, con questo strumento, noi riusciremo a fare un altro passo in avanti. Ancora una volta tutto il mio ringraziamento di cuore, sincero,
va alla Ministra dell'Istruzione Liscusci e alla Ministra dell'Economia e delle Finanze Anila Denai, due persone con cui sono fortunato di poter lavorare insieme. È molto bello, è molto facile ed è anche molto produttivo, perché nel momento in cui ci sediamo e lavoriamo insieme poi i risultati li portiamo avanti, come è testimoniato dalla nostra presenza oggi e dalla firma di questo protocollo. E grazie, a questo punto darei la parola alla Ministra Liscusci. Në cilësinë e ministres arsimit, të sportit dhe rinis, mua më duhet ta theksoj që kjo është një ndër marrëveshjet më të rëndësishme mbi të cilat bazohet bashkëpunimi ynë në fushën e arsimit parauniversitar midis Shqipërisë dhe Italisë. Dhe fakti që sot po e rinovojmë këtë marrëveshje tregon që ky bashkëpunim është tashmë në rrugën e duhur. Mua më vjen mirë që në këtë marrëveshje të rinovuar ne kemi disa risi, së pari ne kemi risi rishikimin e nivelit të njohurive gjuhësore, e cila bazohet në kuadrin europian të referencës për gjuhët. Sot është fakt që në shkollat tona mësohet më shumë italisht se sa disa vite më parë, ndërkohë që një risi tjetër shumë e rëndësishme është dhe përfshirja e arsimit dhe formimit profesional. Dhe kjo ka ardhur si një nevojë e tregut të punës për të patur më shumë profesionist të fushave të ndryshme që njohin gjuhën italiane. Nga ana tjetër, unë dua ta theksoj edhe një herë që objektivi kryesor i kësaj marrëveshje është edhe mësimi, mësimdhënia dhe rritja e cilësisë në mësimdhënien gjuhës italiane dhe arritja objektivit që 10% e nxënësve në të gjitha shkollat tona të mësojnë gjuhën italiane, ashtu si kurse dhe zhvillimi profesional i mësuesve të gjuhës italiane. Dhe këtu unë dua ta falenderoj shumë për zemërsisht Palën Italiane, e cila gjatë gjithë këtyre viteve, që prej vitit 2006, kur ka filluar kjo marrëveshje, ka dhënë kontribut dhe ndim të madhe pikërisht në trajnimin e mësuesve të gjuhës italiane. Edhe në këtë marrëveshje, është shumë e rëndësishme që Pala Italiane angazhohet për trajnimin e vazhdueshëm të mësuesve të gjuhës italiane, madje duke përfshirë në këtë proces edhe profesor nga universitetet më prestigjioze të Italisë, siç është për shembull Universiteti Shtetëror i Milanos. Sigurisht ambasadori thash një marrëveshje e cila na çon në një nivel tjetër. Dhe duke përfshirë dhe shkollat profesionale që janë fushë veprimtarisë së Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, unë jam shumë e kënaqur në fakt sot që të thellojmë bashkëpunimin që ka nisur dhe konkludon apo vijon dhe bashkëpunimet më parshme. Unë dua t'i bëj referencë këtu dhe një bashkëpunimi të më hershëm në raport me arsimin profesional, konkretisht me një kredit të butë në vlefshën e 5 milionë eurove, të cilat qeveria italiane i ka akorduar qeverisë shqiptare për të mbështetur dy shkolla të arsimit profesional, një në Fier dhe një në Lushnjë, në kuadër jo vetëm të ngjitjes infrastrukturës për shkollat profesionale, por me besimin e plotë që shkollat profesionale për tregun e punës dhe për të 6.000 bizneset që ju ambasadori bëtë referencë, janë biznese të cilat kam parë një mundësi oportuniteti të modelit tyre të biznesit për të zhvilluar në Shqipëri, sigurisht do të duhet ta bëjnë këtë me punonjës të arsimuar. Dhe kontributi për shkollat profesionale i dhënë dhe nga qeveria italiane është një sinjal shumë i qartë. Gjuha italiane tashmë shkon në një nivel të dytë dhe unë shpresoj vërtet që këtë kontribut ta vijojmë edhe për forma të tjera bashkëpunimi. Më lejoni të përmend këtu, kolege, vetëm një nevojë shtesë për shkollat e arsimit profesional, jo vetëm sepse është një fushë shumëtarie të cilën jemi duke ndjekur prej vitesh si një domosdoshmëri për tregun e punës, por sepse shifrat kanë folur vetë në këto 8 vite, ku vëmendja e shtuar e biznesit ndaj arsimit profesional ka arritur edhe në një shtesë të numrit të personave që shkojnë dhe arsimojnë arsimin profesional me gati 20% në vitet e fundit. Fal edhe kontributeve dhe investimeve qeverisë shqiptare në këto 8 vite dhe shumë ndihmave që kemi marrë nga institucionet ndryshme dhe qeveritë ndryshme, siç është qeveria italiane, qeveria zviceriane, ajo gjermane. Dhe do të thosha që tregu i punës sot ka pikërisht nevojë për këtë harmonizim që bizneset të na japin mundësi të orientojmë mësim dhënien e duhur për atë që kërkojnë. Dhe unë do t'i ftoja të gjithë që arsimi profesional ta kenë në vëmendje, sikurse edhe ju e keni,
pasi Shqipëria ka shumë nevojë për ta çuar dersin profesional në nivel tjetër, dhe pse jo, të fokusohemi ndoshta edhe në marrëdhënie bashkëpunimi me ndonjë shkollë në Itali për një bingjaksim të mundshëm aty ku ju keni shumë avantazhe, duke mos përjashtuar turizmin dhe ekonominë blu që kemi si një perspektivë të zhvillimit ekonomik të diskutuar dhe më parë. Edhe një herë shumë faleminderit për këtë mundësi, për këtë marrëveshje. Dhe si gjithmonë ju falenderojmë si përfaqësuesi i qeverisë italiane për gjithë kontributin në vite dhe shpresojmë edhe në katërvjeçarin e ardhshëm ta kemi akoma më të fuqishëm dhe me veprime konkrete. Faleminderit.